Të ftuar sonte, siç ju paralajmërova edhe në fillim të kontaktit, e kam të ftuar Albert Krasniqi nga Instituti Demokratik i Kosovës. Ata sot kanë publikuar një raport për performancën e kuvendit Kosovës. Mirëseerdhe zoti Krasniqi. Faleminderit për ftesën. Keni publikuar raportin dhe cilat janë gjetjet e juaja? Po sot kemi dalë me një përmbledhje duke vlerësuar punën e kuvendit, institucionet më të lartë legislative në vend, për gjatë vitit të 2016. Dhe në bazë të monitorimit tonë të rregullt që bëjmë këtë institucioni, na del duke parë gjitha shifrat para vetës që kjo legislaturë nuk ka arritur që të përmbushë detyrimet e cilat i ka pasur para vetës, por edhe vetë planifikimet e cilat i ka bërë vetë dikun rreth 1/3 të tyre, vetëm ka arritur që ta përmbushë gjatë këtij viti. Andaj e kemi quajtur si një legislaturë e cila është e paaft politikisht për të përmbushur obligimet e saj, dhe një pjesë përgjithësisht bie më shumë nga partnerët e koalicionit qeverisës, pra të partive në pushtet, të cilat nuk kanë mundur ta shtyjnë përpara asnjë prej këtyre çështjeve të cilat janë më të rëndësishme, siç është ratifikimi i marrëveshjes për përcaktimin e vijës kufitare me Malin e Zi apo transformimin e FSK-s në ushtri. Po ashtu ka pasur edhe një mungesë të shtuar të korumit, pra të mos prezencës fizike të deputetëve në kuvend, gjo e cila ka vështirësu punën e këti institucioni dhe po thuaj se gjatë këti sesionin vjeshtor se cili projekt leqë nuk ka mundur të miratohet ditën kërë planifiku për shdashur të shtyjet për një ditë tjetër të punës. Në shumë seanca ka pasur edhe diskutime temat të cilat janë trajtuar aty, të cilat nuk është që i takojnë punës dhe mandatit të kuvendit, për shkak se ato janë më shumë një lloj përzierje në institucionin e drejtësisë, të atit të gjyqësorit, ku janë diskutuar dhe vendimet të gjykatës së apelit, që është një ndërhyrje në institucionin e gjyqësor, që është një shkelje, do të thojë ashtu, të kushtetutës dhe të parimeve të saj të ndarjes së pushtetit. Pastaj një tendencë tjetër të deputetëve të cilëve kemi pa gjatë këti viti ka qenë që të lëshohër në diskutime të cilat janë dhe i përkasin më shumë këtyre politikave ditore, dhe diskutimet aty shpesherë kanë eskaluar në gjuhë të urrejtjes, në gjuhë jo parlamentare, ma dje dhe në fyre dhe akuzat të rënda ndërmjet deputetëve. Dhe për më tepër këto diskutime nuk është që kanë prodhuar në fund të seancës ndonjë efekt i cili do të mund të përmirësonte jetën e qytetarëve. Një vërejtje që e kemi adresuar është edhe menaxhimi i dobët i seanca plenare nga kryesuesit, sidomos në këto seanca të cilët kanë lejuar që të ketë debat për te rregullave parlamentare në vend që të intervenonin dhe të kërkonin qoftë përjashtim apo sankcionim të atyre deputetëve të cilët e shkelin këto rregullat me rregulloren e punës së kuvendit. Një dukuri tjetër, po ashtu që është vërejtë gjatë këti viti dhe që po vije dhe nga viti i kaluar, ka qenë bojkotimi i punës së kuvendit nga deputetët. Në sesionin pranveror kanë qenë partitë në opozitë ato cilë bojkotuan kuvendin, dhe tani në sesionin vjeshtor deputetet e listës sërbe ishin ata që bojkotuan punën e kuvendit. Që është karakteristike këtyre dy bojkotimeve është që janë kthyer në kuvend pa u përmbushur ato qëllimet e tyre kur kanë shkuar në bojkot, dhe për më tepër janë kthyer të ndarë. Edhe koalicioni, ky blok opozitar, pas bojkotit u kthye ndarë mes vete, po ashtu edhe të lista serbe kur u kthyen ishin të ndarë dhe ka pasur më shumë efekte negative të ata që kanë bojkotuar se sa të përmbushit të qëllimet e tyre. Një çështje tjetër po ashtu të rëndësishme që kemi ngritur sot është miratimi i projekt ligje me procedurat të përshpejtuara dhe veçanërisht të bugjetit të shtetit. Kjo është viti 5 kur kuvendi miraton bugjetin me procedurat të përshpejtuara, dhe kujtojmë që kjo është një prej projekt ligje më të rëndësishme që miraton kuvendi, për shkak se aty vendoset se si do shpenzohen të hyrat shtetërore, çfarë drejtimi do të marrin ato, cilë sektor do të jenë më prioritar për zhvillim e cilë jo. Dhe për këto projekt ligje nuk shqyrtohet asnjëherë në dëgjime publike duke marrë parasysh edhe ato kërkesat e qytetarëve, duke pyetur ata se si do t'i harxhojnë këto parë të cilat janë grumbulluar gjatë një viti. Me gjithë këto telashe, edhe sa kohë duhet të vazhdoj punën kjo legjislaturë? Po, personalisht që më thonë ato që mandatet duhet të shkojnë deri në fund, për shkak se kemi një përgjegjësi më të qartë se kush është fajtor qoftë për dështimin apo edhe sukseset eventuale, ta kemi një adresë të qartë.
dhe deri më tani asnjë prej legislaturave të kuvendit të Kosovës nuk janë përfunduar, gjatë që kanë diku që partitë në pushtet, ato që kanë qeverisë të shmangen asaj përgjegjësisë të cilën e kanë pasur për këtë qeverisjen. Dhe kjo kanë diku që pastaj tek votuesit që mos ta ndëshkojnë atë parti e cila ka pasur një performancë të dobët. Në këtë këndvështrim, atëherë na mbesin në 2 vite deri në përfundim të kësaj legislature. Mirë po në anën tjetër, kur ne i shohim me shifrat, i shohim performancën e punës së kuvendit, atëherë zgjedhjet mund të jenë një opsion i cili do të mund të ashkulton të këtë keq qeverisje dhe këtë performancë të dobët të vetë institucionit të kuvendit. Mirë po që në fund fundit është në dorën e deputetëve, atyre të cilëve ne ju kemi dhënë kemi autorizu për të vendosë në emër tonën, dhe është një opsion i cili ata besoj që duhet ta konsiderojnë me seriozitet që ta ndërmarrin për ta përfundu këtë gjendje aktuale, një gjendje kome në të cilën ndodhen institucionet e shtetërore. Sigurisht se keni statistika se çfarë është planifikuar dhe se çfarë është realizuar nga Kuvendi i Kosovës, nëse mund na japni këto statistika. Farë ka qenë një karakteristikë këtë vit, është hera parë që Kuvendi nuk e ka miratuar një plan të punës. Dhe është ky një obligim të cilin e ka me rregulloren e punës së Kuvendit, një rregullor e cila është miratuar me 2/3 e votave të deputetëve, që tregon që është një dokument që ka një rëndësi të madhe dhe e cila do duhet të përfile me përpikri nga ana e deputetve dhe trupa udhëhecit të kuvendit. Një gjë e tillë nuk ka ndodhur dhe një prej arsyeve pse kuvendi nuk ka miratuar një plan të punës, ka qenë pikrisht që të pamundësoj matjen e përmbushjes së planit të tyre. Me gjithë këtë, komisionet parlamentare kanë miratuar planet e tyre të punës dhe ne kemi grumbullu këto plane për ta bërë një plan më të përgjithshëm të detajuar të kuvendit, në mënyrë që të mund ta bëjmë një vlerësim se sa është mbush ky plan. Në bazë të kësaj shohim që gjatë të vitit 2016 kuvendi është dashur që të miratoj 141 projekt ligje, prej të cilave ka miratuar vetëm 52 apo një përmbushje prej 36%, rreth 1/3 të planit të saj në aspektin e ligjvënës. Po ashtu performancë më dobët ka pas edhe saj përket seanca plenare. Gjatë këtij vitit janë mbajtur më pak 9 seanca plenare se sa vitin e kaluar. Po ashtu saj përket mbledhjeve të komisionit janë mbajtur 57 mbledhje më pak se vitin e kaluar. Gjithashtu të dëgjimet publike ka një numër më të vogël, 21 janë mbajtur këtë vit dhe 38 vitin e kaluar. Pra në të gjithë këta parametra, kur e krahasojmë edhe me vetë vitin e 2015, që është bërë prej vetë kësaj legislature, atër e shohim që është një performansë shumë më dobët e kuvendit, dhe kjo po vijet duke u bërë gradualisht më dobët dhe më dobët, kështu që dhe për vitin arshëm nuk është që presim një përmirësim të punës e këti institucioni, për kundrazin një ramje të vetë performansës së ti. Një aspekt tjetër ku ne kemi bërë vlerësim saj përket punës së kuvendit është edhe aspekti i tij mbikëqyrës ndaj punës në qeverisë. Dhe këtu vazhdimisht kemi pasur kritika për kuvendin, për shkak se kemi parë që puna e kuvendit më shumë po dirigjohet nga qeveria sesa atë çfarë do të duhet të ishte kundërta, që kuvendit të mbikëqyr punën e qeverisë, të bëjë presion ndaj tyre për të pasur një performancë më të mirë. Dhe edhe në këtë aspekt, nëse shikojmë pyetjet parlamentare, që është një prej instrumenteve të cilat kuvendi dhe deputetet e kanë në dorë për ta ushtruar këtë rolin e tyre mbikëqyrës, janë parashtruar dikon 174 pyetje parlamentare, dhe të cilat qeveria në vazhdimisht i është shmangur duke mos dhënë përgjigje, dhe ka vetëm 41% për tyre kanë marrë përgjigje. Shumica dënëmuese pyetje parlamentare janë parashtu nga deputetet e Lëvizjes Vetëvendosje, 90 pyetje parlamentare, dhe shohim që LDK, një prej subjekte më të mëdha politike në kuvend, ka bërë vetëm 8 pyetje parlamentare. Do të thotë 90 me 80 me dy fish më shumë deputet, dhe këtu na del që deputetet nuk e shohin veten e tyre në kuvend aty për të mbikëqyrë qeverinë, por më shumë duke u bërë instrumentet të qeverisë për t'i përmbushur qëllimet e saj. A menon se ka të bëjë me në servilizme ndaj qeverisë, apo është mungesa informacioni deputetve për ato se çka janë zgjedhur prej popullit?
Po deputet nuk janë duke marrë me seriozitet punën e tyre dhe mandatin të cilin ja kanë dhënë qytetarët për t'i përfaqësuar atë, dhe më shumë janë në shërbim të partive të tyre politike, të liderve partijak dhe interesat të ngushta të tyre. Ne kemi pa dhe vlerësim, dhe kemi bërë vlerësimet e lojalitetit të deputetve, dhe në përgjithësi është dikon mbi 90% janë lojal deputetët, pra që është një shkallë këgja e lartë e një lloj nënshtrimi ndaj vullnetit të liderve politik. Ju si institut jeni për një ligjë për kuvendin apo plotësimit rregullorës aktuale? Konsiderojmë që shumë e rëndësishme është që të kemi një ajurnim, një përditësim apo të them një miratim të një rregullore të re të punës së kuvendit, për shkak se secila legislaturë është obliguar ta bëjë një gjë të tillë, dhe prej vitit 2010 nuk ka pasur një ndryshim të rregullorës së punës së kuvendit. Dhe besojmë që është shumë e rëndësishme që të ketë një miratim të një rregullore të re të kuvendit dhe jo një ligj për kuvendin. Ne kemi bërë edhe hulumtime dhe analiza në këtë drejtim dhe shohim që shumë nga vendet të cilat janë republika parlamentare nuk kanë një ligj për kuvendin, po funksionojnë vetëm në bazë të rregullorës së punës. Tek e fundit është një dokument i cili kërkon miratim në 2/3 të votave të deputetëve, kurse ligji mund të miratohet me një shumicë të thjesht, pra që rëndësia rregullorës është dhe fuqia saj është shumë e madhe se sa ligji për kuvendin. Çfarë kemi pa në vazhdimësi është që kuvendi përmes dhe deputetët veçanërisht përmes këtij ligji kanë tentuar që të vënë beneficione për vete, duke u tentuar që në familje ta kontrabandojnë pensionin suplementar, diçka që është cilësuesi kundërkushtetuese në kohën kur është bërë më herët, dhe të kenë përfitimi më të mëdha nga ky ligj, sesa që tentojnë që përmes këtij ligji të mund ta funksionalizojnë më tej punën e kuvendit dhe ta fuqizojnë si një institucion. Mbrëmë kuvendit do shtohet mirat edhe një rezolutë me cilën do të kërkante lirimin e Zotit Haradinaj. Vazhdimisht ka pasur miratimet rezolutave po jo dhe implementim ty në prej anës qeverisë. Si është në këto iniciativat kuvendit? Po, gjatë këti vitit, 2016, sidomos në këtë pjesën e dytë, janë nxjerrë 3 rezoluta nga ana e kuvendit, dhe disa të tjera kanë ndështu për shkak se nuk është arritur një konsensus ndërmjet partive politike në kuvend. Tani efekti këtyre rezolutave në aspektin ligjor nuk është një rezolutë e cila është obligative për të zbatuar nga institucionet të cilave i drejtohet. Mirë po për qeverinë, këto do duhej të ishin obligative dhe të merrte me shumë seriozitet, për shkak se aty është i shprehur vullneti i qytetarëve përmes deputetëve. Dhe një shmangje ose një mosbatim i këtyre rezolutave nga ana e qeverisë është diçka që duhet të sankcionohet në një mënyrë ose tjetër, dhe deputetët duhet të jenë ata të cilët duhet të kërkojnë më shumë që këto rezoluta të zbatohen. Çfarë ndodh është që deputetët i miratojnë, i shprehin qëndrimet e tyre. Shpesh herë këto rezoluta janë shumë abstrakte, nuk janë konkrete, nuk parashojnë masat të cilat ndërmarrën, dhe më shumë është një shprehje, një vullneti politik të këtyre politikave ditore, për konsumim ditor, dhe jo hapa konkret se çfarë duhet të ndërmirret nga institucionet në mënyrë që ti zbatojnë me letë dhe të shihet se ku po dëshirohet të arrihet përmes kësaj rezolute. Duke mos qenë kështu, këto rezoluta kanë mbetur vetëm në ato sirtarët e kuvendit, nëse mund ta quaj ashtu, dhe nuk kanë pasur ndonjë efekt në praktikë. Ta zëm nëse ishim një rezolutën për rastin e lirimit në Hatfaqit, kur ishte arrestuar në Serbi, aty kërkohet Interpolit që të bëjë me njëherë antarësimin e policisë e Kosovës në këtë institucion. Dhe kjo është qesharake, për shkak se kuvendi i Kosovës nuk mund të obligoj një institucion të jashtëm se çfarë masa duhet të ndërmerë dhe kënd duhet të antarësoj ose jo. Apo me rastet kur ishte arrestuar herën e parë zotri Haradinaj në Sloveni, tu kërkohet instanca të drejtësisë atje se çfarë duhet të ndërmarrin dhe cila duhet të jenë vendimet e tyre. Aty pushtetet janë qartësisht të ndara dhe nuk pranojnë ndërhyrje prej një institucionit të jashtëm si që është Kosova në këtë rast. Problemi jo në këto arrestime nuk është me shtetet të cilat i kryen dhe i ekzekutojnë këto fletë arreste të Interpolit të lëshuara nga Serbia, por është me Serbinë, një çështje e cila është dashur të adresohet në dialogun që po zhvillohet në Bruksel për normalizim të marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve.
dhe kuvendi, roli kuvendi këtu është dashur të jetë më shumë të një presionin të qeverisë, që qeveria të angritë këtë temë në dialog dhe të adresojnë në mënyrën më të mirë të mundshme. Faleminderit shumë, zotë Krasniqi. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Shkëputemi me një blok publicitare dhe kthehemi në pjesën e dytë të kontaktit.